E para shënimi i përjetorit 15 përgjithësisht festimit për herë të parë të pavarësisë së Republikës së Kosovës në Beograd ishte një emocion i veçantë, ishte një ngjarje e jashtëzakonshme që pas intonimit dhe një fjalimi që mbajti edhe vetë ambasadori Jashari ndaj të pranishmeve, korit diplomatik që ishte prezent njërëve të rëndësishëm të organizatave qëritare në Beograd dhe përfaqësuesve institucional dhe politik të Luginës. Unë sot mora vesh që ditën e djeshme, gjykata kishte dërguar vendimin e saj me të cilin ka dënuar Këshillin Kombëtar Shqiptar dhe mua si kryetari i Këshillit Kombëtar për shkak të festimit të 28 nëntorit të vitit 2021. Ky është dënimi i tretë me radhë që bëhet drejt për drejt edhe për institucionin si person juridik edhe për mua si person fizik dhe është ndërkat që jemi edhe në dy akuzat të ngritura nga prokuroria e vrajës po për të njëjtën rast që është për vitin 2022 dhe kështu me radhë. Ajo që për neve është e rëndësishme që nuk ka dënim dhe nuk ka forcë, nuk ka ministrë dhe nuk ka zyrtari cili mund të ndaloj që shqiptarët të festojnë dhe manifestojnë identitetin e tyre kombëtar, të ngrisin flamurin dhe valojnë flamurin kombëtar për të ndërruar sakrificën e gjitha gjeneratëve që kanë kontribuar edhe për shqiptarët e Luginës së Brashëvës dhe njëkohësisht që vijet në mbrojtje përgatësisht të substancës tonë kombëtare. Gjitha këto, ajo që ishte më interesante, ishte që vazhdimisht përputhen datat dhe momentet në të cilat vinë këto vendimet të gjykata, që kujtoj që vitin e kaluar kështë adhur në momentin kur duhej përballur me bullinin në gjykatë për shkak të gjuhës urrejtjes, kriminalizuese që ka bërë ndaj shqiptarëve, që Këshilli Kombëtar dhe unë si kryetari i saj kem ngritur në Beograd, njëjtë erdhë vendimi për kundër përdorimit të flamurit kombëtar, e që për ne është një padrejt e cila në mënyrë sistematike është duke ndodhur shqiptar, e që është një drejt me gjitha konvenën ndërkombëtare për të identifikuar dhe për të manifestuar identitetin tonë. Dhe ky dënim nga gjykata e that erdhi në kohën kur u shënua 15 vjetori i pavarësisë në Beograd që njëkohësisht shënon herën e parë që diçka e këtill po ndodh. Ju ishit njëri prej mysafirve, por do të doja të dija, a kishte mysafir serb, zoti Mustafi? A kishte njerëz nga shoqëria civile, politikan? Shire tashu, nuk kam evidencë, nuk kam fakte se a bëtë kjo, se është në shtirë të besosh që gjykatët në Republikën e Serbisë janë të pavarur dhe objektive, pa të parasysh ndikimet politike që kanë në to, me gjithatë ne nuk kemi dëshmi se është duke ndodhur kështu, por që është e çuditshme datat kur ndodhin që vendimet mbi dënimin përkase edhe mua edhe të tjerëve vinë. Sa i përket pjesës tjetër, sigurisht në atë takim, përkatësisht në atë manifestim, le të them modest, ishin prezent edhe pjesëtarë të shoqërisë civile nga Beogradi, aty krau demokratik, të cilët konsiderojnë që me njohjen e Republikës së Kosovës krijohet hapësirë më e madhe për demokratizimin e Republikës së Serbisë dhe integrimet në Bashkimin Evropian dhe në shoqëritë e përparuara europarlamentare. Ndërto ishte kryetarja e Komitetit të Helsinkit, ishte zoti Dušan Janić dhe disa të tjerë që punojnë në sektorin civil dhe punojnë në demokratizimin e Republikës së Serbisë dhe shoqërisë civile, ndërkaq po ashtu prezente ishin edhe një mori nga kori diplomatik, misioneve diplomatike nga vendet të cilët e kanë njohur Kosovën, dhe sigurisht që prezident ishin edhe përfaqësues institucional dhe politik të shqiptarëve të Luginës së Preshevës për ta shënuar për herë të parë